Mirë, jemi rikthyer në studio, tani do të flasim për një temë, do të qëndrojmë tek martesa, do të qëndrojmë tek martesat me kontratë, çfarë ne nuk dimë, për këto dhe shumë të tjera do të diskutojmë me të ftuarën tonë në studio. Kemi kënaqësinë dhe kemi të ftuar edhe sot me avokaten Eranda Gjonaj. Mirëmëngjes, mirëse. Mirëmëngjes. Kënaqësi. Mirë gjeta, gjithashtu. Pak sekonda më parë po diskutonin për ngjarje tragjike të Shkodrës, në këndvështrimin tuaj edhe si avokate edhe për shkak të profesionit, besoj një rast ndeshur shpesh me raste të tilla. Si e konceptoni gjithë të ngjarje dhe padyshim edhe qëndrimet që mbani edhe kryefamiliare? Për fat të mirë nuk është ndeshur shpesh në këto përmasa. Po. Për fat të keq, nëse do ta lidhja me aspektet dhunës në familje, sepse panorama e përgjithshme që është paraqitur edhe në media është ajo e pasojave të rënda të dhunës në familje. Mm-hmm. Për fat keq dhunën në familje po rastisim gjithnjë e më shpesh, ose po publikohet më shpesh, ose vërtet po ndodh më shumë, por në këto përmasa kaq tragjike ku përfshihen edhe fëmijët dhe që të jenë viktima të drejtpërdrejta dhe të ketë humbje jetë të fëmijëve, këto janë raste që shpresojmë, urojmë mos t'i dëgjojmë më kurrë. Në lidhje me qëndrimin që ka mbajtur me aq sa kemi informacion, me qëndrimin që ka mbajtur babai i fëmijëve dhe personi që tani është i arrestuar. Nuk e di, nuk duaj që të stigmatizoj ose të përgjithsoj, por më duket një sjellje arrogante e një personi që është mësuar ndoshta me problematikën e dhunës, që është një dhunues, nuk e di nëse ai është në rregull dhe nëse ka probleme të shëndetit mendor, këtë gjë nuk mund ta themi. Kam përshtypjen thjesht që është një person, një papërgjegjshmëri, një burri, një babai që i ka dorëzuar familjen dhe që shikon, sepse me sa lexuam dhe që kishte marrëdhënie tjetër, dhe që shikon atë jetën e vet dhe i ka rënë pak shkurt gjërave, i ka lënë gjithë barrën. Kjo është ajo përshtypja dhe panorama që të vjen ndërmend. Dhe që sigurisht që është bëhet fjalë për dhunë në familje dhe kjo është vetëm pasoj e dhunës në familje. Por nuk e njohim aq mirë personin që e ka ushtruar dhunën dhe që ka sjellë edhe këto pasoja. Për shëndetin mendor, pastaj të së ndjerës, të nënës, edhe për ato nuk i kemi të dhënat zyrtare. Mm-hmm. Kështu që për sa kohë di që nuk ka qenë diagnostikuar, nuk ka qenë me një kartel të hapur për problemet e shëndetit mendor, kështu që ende nuk mund të flasim shumë. Për mua është vetëm panorama tragjike e dhunës në familje. Kjo është ajo që shikoj. Do fokusohemi tek familja dhe tek martesa. Do flasim pak për martesat me kontrat. A hasemi shpesh në Shqipëri tek martesat me kontrat? Jo, sepse edhe në legjislacion vetë parashikimi i martesës me kontrat ose i kontratës paramartesore është diçka e re. Është diçka që ka hyrë në kodin e familjes në vitin 2003. Imagjino ka ekzistuar në kohën e me kodin civil të Ahmet Zogut dhe më pas sigurisht për shkak të regjimit socialist nuk ka funksionuar më dhe edhe pas demokracisë vetëm në vitin 2003 është futur në kodin e familjes, kështu që është i ri edhe në legjislacion. Dhe për mos folur pastaj edhe në kulturën tonë juridike, që është një koncept shumë i ri, veçanërisht për Shqipërinë, aplikohet në vende të tjera, jo vetëm më demokratike, por dhe më sociale, për shembull në vendet nordike të Evropës së Veriut, aplikohet goxha, ndërsa në Shqipëri shumë pak ndoshta vitet e fundit. Po çfarë është kontrata martesore? Ajo është një marrëveshje, në vetvete është një marrëveshje ndërmjet bashkëshortëve që rregullon mënyrën se si do të zbatohet regjimi pasuror gjatë martesës, por edhe për aspektet për destinacionin pasuror në rast se do të kemi zgjidhje të martesës. Nuk kufizohet vetëm në aspektet pasurore, por që aktualisht, të paktën me aq pak sa janë aplikuar në familjet shqiptare në rastin e martesave në Shqipëri, i është përmbajtur vetëm kësaj, ngushtësisht me gjëra të karakterit pasuror. Mm-hmm. Po, çfarë të mira sjell martesa me kontratë? Domethënë, përveç fakti që dërruajmë pasurinë, është për të siguruar pasurinë edhe të jesh pak individuale. Jo vetëm lidhje me pasurinë, unë e shikoj në tërësinë lidhje me konceptin e martesës dhe të familjes. Është një rregullator shumë i mirë, sepse duam apo s'duam, përveç përgjegjësisë prindërore që lidhet me funksionimin e familjes në lidhje me fëmijët, përgjegjësia prindërore në lidhje me fëmijët, mënyra se si të dy bashkëshortët e ardhshëm ose bashkëshortët aktual sillen dhe administrojnë jetën familjare,
duhet ta pranojmë që aspektet pasurore janë shumë të rëndësishme. Është e mirë sepse parandalon në radhë të parë, parandalon problematika dhe zvarritje të shumta të proceseve në rast se do të kemi një zgjidhje të martesës. E di që konceptohet dhe në fakt prandaj nuk aplikohet shumë sepse konceptohet sikur nuk po fillohet martesa me këmbë të mbar, nëse si mendohet në fillim divorci dhe pastaj martesa. Pra jo vetëm shqiptarët, por të gjithë njerëzit nisen me një optimizëm kur krijojnë një marrëdhënie që për momentin është e shëndetshme, është e bukur dhe nuk i mendoj fare këto pasojat që mund të vinë më pas nga bashkëtesa, gjitha problematikat që sill jeta familjare në tërësi dhe nuk e aplikojnë, por do duhet ta aplikonin jo vetëm për shkak të marrëdhënieve pasurore, por edhe sepse do të shmangin edhe probleme që lidhen me dhunën në familje. Duhet ta pranojmë që disa probleme që lidhen me dhunën në familje e gjejnë bazën edhe tek ana ekonomike. Ose kemi raste për shembull, kur njëri nga bashkëshortet ka vesë bixhozin. Do të ishte një gjë shumë e mirë nëse do të kishte një kontratë paramartesore për të shmangur zvarritjet e mëtejshme të proceseve gjyqësore që do të bëheshin për të ndarë pasuritë, për të pjestuar pasuritë bashkëshortet pasi ka ardhur një dëm ekonomik. Do të thonë parandalon dëmin ekonomik e shikojnë në nivelin e familjes, jo vetëm për të ruajtur dikush pasurinë vetjake. Nuk bëhet fjalë për pasurinë vetjake, bëhet fjalë për pasurinë e familjes. Dhe në këtë mënyrë them që parandalon shumë problematika pasurore për fëmijët që absolutisht duhet të parashikojnë këto gjëra në momentin që lidhet një martesë dhe duke qenë se merrem veçanërisht me dhunën në familje, parandalon dhunën në familje. Janë më tepër të interesuar burrat apo gjinia maskullore apo femërore ato cilat duan të bëjnë të tilla aplikime? Të interesuar, unë do të thoja janë të dyja gjinitë. Të dyja, sepse edhe gratë tashmë punojnë. Nuk është më një gjë e re kjo që punojnë dhe janë të pavarura. Madje është dhe kjo tendenca që gratë kur bëjnë pak të pavarura duan ta mbrojnë atë pasurinë e tyre, sa burrat janë mësuar me atë mendimin që do të shpërndajnë dhe ajo që ju përket atyre i përket gjithë familjes, duam apo s'duam kjo është një e vërtetë. Dhe unë shikoj shumë të interesuar, qoftë burra qoftë gra, veçanërisht kur kanë një lloj statusi ekonomik dhe kur kanë se çfarë të sigurojnë, dhe kur kanë të mira materiale, kur kanë trashëgimi, për shembull, pavarësisht se pasuritë e trashëguara para martese ngelen vetjake, gjithsesi njerëzit interesohen, sepse nuk e din që ato ngelen vetjake, dhe interesohen për parë se të lidhin një martesë, interesohen se si do komportohen më vonë në lidhje me pasuritë e njëri tjetrit si bashkëshortë dhe se çfarë mund të sigurojnë. Janë, kohët e fundit janë gojgjat interesuar, po them këto tre vitet e fundit e gjej më shumë, sepse më parë nuk është se... Pra, nëse ndahemi nga një martes me kontrat, ndahemi me ratlik të madhë. Nuk kemi pse shqetësohemi. Po. Do e thoja tamam në këtë mënyrë, edhe pse patjetër procesi gjyqësor është i pashmangshëm, në momentin që ka një zgjidhje martese, shkurton absolutisht shumë seanca të panevojshme të një procesi gjyqësor, minimizon konfliktin, sepse gjërat janë paracaktuar, janë paramenduar se si mund të shkojnë, e bën më pak traumatik dhe nga ana psikologjike procesin e një divorci, dhe absolutisht ruen të mirat materiale në lidhje me fëmijët. E shikoj veçanërisht në lidhje me fëmijët është shumë e rëndësishme. Në këtë pikë desha të pyes, a përfshihen edhe fëmijët në kontratë? Mund të përfshihen, por nuk është se po i përfshihen në kontratën paramartesore, sepse kjo i përket një faze tjetër, që është ajo pasmartesore, është hapi që vjen para ndarjes, para zgjidhjes së martesës. Por mundet që të përfshi, do me thënë nuk të kufizon kontrata e martesës, që të përfshish dispozitë edhe pse fëmijët mund të mos kenë ardhur ende, ti ta përfshish që në fillim, jo, absolutisht nuk lejon që të parashikohet aty për shembull që një nga prindrit nuk do ketë fare përgjegjësi prindërore në lidhje me fëmijën, sepse këto janë gjëra që do të cënonin shumë rendin juridik që lidhet me të gjitha dispozitat që rregullojnë jetën familjare, dhe kontrata e martesës në thelb është shumë e kufizuar në krahasim me kontratat e tjera tregtare që mund të lidhen. Kontrata e martesës është një natyre absolutisht krejt të veçantë, sepse vetë familja dhe martesa është një institut i mbrojtur në mënyrë të veçantë nga ligji. Mund të parashikojnë lidhje me fëmijët për shembull, po marr që të jem më konkrete, në rast se do të zgjidhet martesa, cili nga prindrit do të kujdeset për fëmijët. Mund të mos parashikohet specifikisht cili nga prindrit, por cili mund të parashikohet që cili nga prindrit do ketë më shumë kohë në dispozicion për fëmijët, do të thënë ta lënë pak si me kusht, duke parë se si do shkojë familja. Por ende nuk kanë filluar që të
ata aplikojnë në këtë mënyrë. Përpara se të lëmë që të shkoni nga përvoja juaj personale, ka patur persona të cilët martohen vetëm për të përfituar nga pasuria? Po ka. Po ka dhe por ka edhe persona dhe ndërhyrje të familjarëve të tjerë, marr shpesh telefonata të cilat kanë filluar edhe nuk dëshiroj më të përgjigjem. Që pyesin, po martohet motra ose po martohet vllai. Tani nusja thon, çfarë përfiton? Do të thon ka edhe raste të tilla që niset direkt me mendimin që duke qenë se vllai ka pasuri ose fëmia im ka pasuri, tani nusja mos ndoshta po martohet me fëmijën tim për ka shumë raste të tilla edhe por edhe nga vetë bashkëshortët e ardhshëm që kanë dyshime tek partnerët. Shkojmë më njëherë tek edicioni informativ i orës 8 dhe rikthehemi vetëm pas pak.